Ka asnjë dyshim që do të jem pjesë e koalicionit ashtë qeveritar edhe do të jem vetëm pjesë e një koalicionit ku kryeministri është Albin Kurti. Duhet të ritheksoj që kjo qeveri është qeveria e parë e cila ka pas fokusin tek komunitetet dhe sidomos te ato komunitetet që kanë qenë të harruara për shumë vite. Po, në bashkëpunim me kryeministrin Kurti do të jem pjesë e koalicionit të ardhshëm qeveritar edhe tashmë është shumë mirë e definuar ky partneritet i joni që fillon nga viti 2019 ku dhe kam qenë pjesë e grupit parlamentar lëvizjes vendosur, kështu që është gjithçka parimore edhe e bazuar në këtë mirëbesimin e krijuar për këto 4 vite kur isha edhe ministër i qeverisë e Republikës Kosovës, të udhëhequr prej kryeministrit Kurti, kështu që nuk ka asnjë dyshim që do të jem pjesë e koalicionit ashtë qeveritar edhe do të jem vetëm pjesë e një koalicionit ku kryeministri është Albin Kurti. Unë mund të flas vetëm për veten, po nga diskutimet që i kam edhe me kolegët e tjerë që janë edhe në qeveri partner të kësaj qeverisë Kurti 2, vullneti i gjithë atyre është që të jenë pjesë e qeverisë Kurti 3, e cila do të jetë në ardhje shumë shpejt. Nuk besoj që qasja e kushtëzimit të ndërsjellët është qasja e duhur për partneritet dhe bashkëpunim. Ne kemi pas një bashkëpunim të shkëlqyeshëm me kryeministrin Kurti në këto 4 vjet. Duhet të ritheksoj që kjo qeveri është qeveria e parë e cila ka pas fokusin tek komunitetet dhe sidomos te ato komunitetet që kanë qenë të harruara për shumë vite nga investimet publike. Kështu që qasja e kushtëzimeve nuk është qasje cilën e preferojnë në politikë, edhe besoj që të gjithë komunitetet në Kosovë kanë përfituar më së shumti nga politikat e kësaj qeverisë dhe besoj fuqishëm që të gjithë kolegët e mi nga komunitetet pakicë në Kosovë, të kanë fituar një ulse në Kuvendin e Republikës Kosovës, tashmë janë të bindur se politika e kushtëzimeve nuk funksionon edhe partneriteti zhvillohet në besimin e ndërsjellë.